dhe i pas tërvitës se ishte lundë atë konë në Greqi. Tra njeri grek, tra njeri rumuni ti, më thotë që, shiko, Sulën duke kejnë në gjëndje, ta mamë. Dhe unë e pashë, i themë Sulës, e takojnë në Greqi, në Athinë i themë, Sule, që të luash, duhet bish nga peshe dhe bish me peshe të rëndë dhe me stërvitja akoma më të mirë. Mirë më tha, do të mundohen për e sërë. Ashtë i unë e kisha pjek mendimin dhe i diku dhe ishim grumulluar të hotel Dajti. E vjen aty qëllon dhe këzimë sinematë si për drejt qëllon gjithmonë. E qëllon aty, qëllon e, i fakt aty ku dhe tjetë qëllon. Në disa aspekte këshu decizive. Edhe futem mund të kontrolloj dhomat e lojtarëve, kush janë. Dhe futem të dhomë e Sulës. Sa futem aty, më provoj me shef Sulës, thotë, profesor, shikoj që këto këpucët i kam mirë për nesër, për terenin. Edhe unë që ngele një moment, oh, Sulës, shumë mirë, këto taka duen. Edhe dollë. Edhe të nesëmi që duke pak, zi, më thamu, ore, për si, si a bërë ashtu, edhe i dhe që i ke takat e mira, dhe pasaj se fute, nuk ishte në gjënë e këtë. E në kemi në formatute këtë për është, gjitha e përtushme. Unë kam pas fatë që e kam pas në ekip komtarë, kam pas fatë. Kalemi që ke një foto, se kjo është java e komtares, pa ma të ditë në marë gjithë entuziasm, shkuam kërë ndeshën e Polonin, një foto e dire, jesë që të doja një komend nga komtare e sotë për futbolit në pëtu. Njerëzit e jetuan këtë javë keq, edhe humbja, po edhe gjesti në stadium, dhe nga kalën një shiet e tidur kjo javë. Ato... A që sa e donim të marë. Ato s'duhet të ndonin, por si zakonisht ne edhe kur bëjmë diçkat mirë, duhet të aprishim. Se si kur nuk në shkondëm, kemi gjithë më shumëllorë, në gjithë aspektet.